Krejt është në rregull njeri me pas qef mu bo këngëtar edhe ka hobi ki qef me knu. Ama të kisha propozu kongën e parë që e bën, bile s'paku investë bëje tonën. Dil me kongë tonë, ben publik me të njoft njerëzit, jo me kongë të huja, shembull, që janë knu nashta para 20 vjete. Më herët kesh të kqyr aty një dy këngëtar, ishin dal të ri ata vllazni edhe kneshin një farë konge, nashta e monin men, edhe që ju kona e din më i vajzë që a je tu i vepru, ajo moti është. E tash ishin donë veç atë kongë qyshin mu bo të famshëm. Ani krejt në rregull, po qa mu keshke me komente, shembull, ishin hi njerëzit të shkru atë, o, menzi s'po presu me një kongën, kur don me dal, kur ka me dal në YouTube. Po çka menzi s'po pret, o vlla, po ti veç hi në YouTube, shkruje e din më i vajzë, edhe ato rrafsh 500 këngëtar ta knojnë të njëjtën këngë. S'ki nevojë mi prit këta me kqyr kur veç qesin këngën, se veç zoni po ndryshon, se titulli, teksti, këtë është i njëjtë. Bile i shkon mirë pak me investu.